Vjen në Prishtinë, plagoset në mes të qytetit shtetasi holandez. Një shtetas holandez ka përfunduar në spital pasi një shtetas kosovare ka plagosur me armë zjari. Ngjarja ka ndodhur mes natën e së shtunës, ku pas një mosmarrveshje i dyshuari e ka goditur me armë zjari shtetasin e huaj. Ky fundit është dërguar në qendrën klinike universitare të Kosovës për trajtim mjekësor. Ndërkaq, policia bën të ditur se nuk ka të arrestuar dhe se rasti është në hetim.